Mi Roma. Mirë. Paruta po, urdra. Po, kam përshtypjen se duhet po komunikon tani me njerëz të tjerë në studio, televizionet të tjerë, besoj se ai gjithë ato çka do të thoshte i tha në këto reagime të para për gazetarët. Ky është reagimi i tij, pra lënë në dorë policisë për të vazhduar zbardhjen dhe prokurorisë për të vazhduar zbardhjen e kësaj gjë dhe nuk kishte më shumë detaj përveç asaj që ka parë në kamera, duket pra personi me kapuç që e ka vënë. Paruta ishi në një lidhje live me dhënë Armand Duka, ashtu si që edhe ai deklaroi se ka qenë një person me kapuç i cili ka hedhur lëndën qase në derën kryesore të tij, ndërsa në banesë ai nuk ka qenë vetë, por ka qenë bashkëshortja e ti së bashku me djalin. Nuk e di nëse më dëgjon. Po, po, dëgjohesh, Klodi. Mund të vazhdojmë raportimin. Po, zoti Duka deklaroi se ka qenë bashkëshortja e ti së bashku me djalin, ndërsa nga qyrja e kamerave të sigurisë me njëherë pas ngjarjes, është vënë re një person i cili ka qenë i maskuar me i kapuç të zi, i cili ka hedhur edhe lëndën plaste, dyshohet tritol në portën kryesore. Ka patur vetëm dëme materiale, jemi tronditur, dhe shpresojmë që kjo zgjidhje, që kjo ngjarje të zbardhet sa më shpejt, mundësisht të zbardhet nesër, ka thënë zoti Duka në një prononcim për mediat, ndërsa kam ngulmuar dhe kam pyetur nëse ai ka dyshime dhe ndonjë person, por ta ja kam bën gjithçka drejtësisë për ta zbardhur dhe shpresoj që drejtësia do ta zbardhë. Po, ka qenë pak sarkastik zoti Duka në këtë kur ka thënë që gjithë kjo polici dhe gjitha hetues që janë këtu me siguri do ta zbardhin shumë shpejt, të keni për të parë që nesër siç zbardhen këtu të gjitha krimet që ndodhin, ka thënë zoti Duka me një farë ironia aty. Ndërkohë Lulzim Basha në Twitter ka shkruar më një herë zhvillimet rreth Federatës Shqiptare të Futbollit, shkruan zoti Basha, tregojnë edhe një herë degradimin e një pushteti të korruptuar që qëllim të vetëm ka zaptimin me çdo mjet të çdo institucioni. Strategjia e tensionit e shpalosur ditën e sotme që kulmoi me eksplozivin e vendosur këtë mbrëmje në banesën e familjes Duka duhet të ndërpritet me urgjencë dhe drejtësia të mos qëndrojë duar kryq. Është ky postimi në Twitter që ka bërë sot kreu i Partisë Demokratike zoti Basha në lidhje me këtë ngjarje që padyshim tani do të tërheqë reagimet të politikës nga gjitha palët, që është një garë që po afroj e tensionuar ajo për Federatën Shqiptare të Futbollit, ka pasur gjatë ditës sot me polemikat forta, edhe nga kryetari Bashkisë të Tiranës, Erjon Velia, i cili është futur në këtë garë, pra duke e quajtur Bashkinë e Tiranës natyrisht aksionere e Sport Klub Tiranës, dhe pastaj ka pasur dalje të kandidatit për Shoqatën e Futbollit të Tiranës, Prodani, nga zgjedhjet. Është zgjedhur zoti Ali Mehmeti atje, një garë kontestuar, ka dalë një përgjim ambientali asaj që zoti Velia ka thënë në mbledhje me të tjerë drejtues të futbollit të Tiranës, me një fjalor të fortë. Zoti Velia nuk e ka mohuar atë, ka thënë se konteksti ka qenë i tillë për fjalorin, qëndrimeve u qëndron deri në fund, pra që është quajtur mafioz zoti Duka nga zoti Veliaj, dhe tani kemi këtë moment të këtij shpërthimi të tritolit në derën e zotit Duka, çka natyrisht nuk dihet ende se si është vënë, cili ka qenë qëllimi për cilin është vënë, por që natyrisht do t'u japi, do t'i shtoj polemikat në lidhje me zgjedhjen e kreut të ri të Federatës Shqiptare të Futbollit. Po, alidhe edhe njerë me Klodiana Agjian, që vazhdojnë që ndroja tje pra në shtëpisë zoti Duka, po Klodi edhe njerë.